Ilir Meda, dhe Sali Berisha, janë aty, mbrapa derës, gati për të rifutur në shpinë e Secilit dhe për të ribër rumpall. Nga e para, dhe për të rifutur në shpinë e Secilit, janë gati të bëjnë atë që bënë. Janë gati të bëjnë atë që bënë. Një sulm çmendurak i organizuar për të kthyer kaosin dhe fantazmën e rrëmujës në Shqipëri, duke marrë peng aeroportin. Një plan i ndërtuar me ditë, duke menduar se ne do kapeshim nga fil, dhe duke pasur parasysh që kontrollorët e ajrit janë një strukturë shumë e posaçme në gjithë botën, që nuk zvendësohen dot hollaj dhe duhet shumë kohë. Nuk do ta lëm këtë dhe siç e pat, nuk na kapën nga fil. Kanë gjetur qeverinë dhe kryeministrin më të gabuar për të bërë sfida të tilla. U bllokua ardhja e vaksinave dje. Dhe gjithë nata ka qenë një natë pa gjumë për të luftuar që ta mbanim sasinë e vaksinave që priste aty për të ardhur, sepse me një herë mund të shkonte në një shtet tjetër.